përshëndetje. Gjithashtu përshëndetje. Mirë se ardhët, kanë si që ju kemi këtu. Përshëndetje. Jo e një lot? Aty, po mundohemi me punë, po gjithsesi faleminderit shumë që jeni gjithmonë i gatshëm për të folur për këtë tema. Normalisht atë punë keni, por po ndodhin shumë shqetësime këtë kohë në fundit, njerëzit s'po gjejnë rahat. Dhe së fundmi këto alarmet për bomba po ashtu kanë shqetësuar opinionin publik. Si ti marrim këto, si ti komentojmë? Ndëmon alarmet e rrejshme, përkatësisht informacionet e rrejshme, si që ka ndohet dhe dhe fundit që gjithsej dikun kemi 7 alarme, nëse nuk gaboj, janë vërtet shqetësuese në kuptimin e parë të shqetësimit në mos të shkaktimit panikut, dhe në kuptimin e dytë nga se grupët apo personet të cilët organizojnë këto alarme, shpeshherë i bëjnë për të magnetuar institucionet e sigurisë dhe për të krijuar korridore tjera të lira. Andaj, neve, si qytetarë, duhet të kemi parasysh që nuk duhet të friksohemi për faktin që kemi institucionet të natë sigurisë dhe besoj që ka një përvojë edhe Kosova në fushën e tillë, dhe më marr mendja që do të ketë një përgjigje adekuate, ndërsa në aspektin e institucioneve të sigurisë, mendoj që duhet merren seriozisht në aspektin që thash pak më herë të magnetimit të institucioneve të sigurisë, sepse kemi, duket se kemi të sinkronizuar alarmet, të sinkronizuara, që mund të themi se grupet apo personat janë mirë të organizuar dhe qëllimi i tyre mund të jetë që neve të kemi një neglizhencë pastaj nga alarmet të rrënshme dhe në një moment caktum të kemi vërtet një veprim që mund të jetë i dëmshëm apo mund të jetë serioz për shoqërinë apo rrethin ku mund të ndodhë ajo. Sa është e aftë, le të themi, policia në këtë rast, por edhe institucionet tjera relevante për të çështjemi gjurmë këto lajme të rrëshme që vinë, këto, le themi, kjo ngritja e panikut. Dhe si mund bëhet kjo në këtë? Si struktur, Policia Kosovës i ka një si të veçanta të saja se përket rasteve të tila, apo mund themi deklarimeve të tila të rrëshme. Pastaj, është Agjencia Kosovës për Inteligencë, edhe ajo ka pashtu kapacitetit të saja. Besoj dhe duhet besoj që janë të përgaditun se përket mundësisë marjes në kohë të informacioneve. Këto deklarime, mund të themi këto loj paralajmërime apo dhënje informacione të rrënjshme për alarme, janë nga burime të caktume, dijen qendrat nga ku janë bërë, pavarësisht se kemi njëherë me telefon, pastaj kemi me e-mail, njerëzët që din të organizojnë këto e din që mos përdorin vendet e njëta, mos përdorin burimet e njëta, mjetet e njëta, sepse mos mund të identifikohen. Sakt, që mund të mos gjërmohen letë dhe sigurisht që ato e kam parasysh. Dhe nga kjo besoj që janë të mirë të organizuar nga fakti se deri më tani s'kemi të arrestum. Mendoj që në kohën e sotit kur teknologjia është kogja shumë e avancume, ma marrë mendja që kundash me posë deri më tani disa detaje eventuale, apo mund të minimum të identifikohen vendet, pastaj të shihen levizjet e personave që kanë mund të organizojnë këto paralajmërime, nga se ju e dini që në çdo qytet në hyrje dalë qytetit kemi kamera, pastaj kemi mundësi që të bashkëpunojmë edhe me vendet partnere që dyshohet se mund të ketë paralajmërime të tilla edhe në rajon, Maqedoni, Shqipëri, Malzi, duket që nuk jam i sigurt nëse ka edhe në Serbi, por që mendoj se bëhen me qëllime të caktuara dhe më marr mendja që duhet trajtuar shumë seriozisht. Definitivisht, a mund të kenë ndonjë pasojë sepse këto janë paralajmërime, sa të që janë false apo nuk kanë ende dikë të arrestuar, kjo ndoshta e bën edhe më shqetësuese për publikun apo jo, sepse janë vende si domos stacioni autobusëve, rektorati, shkolla e mesme, vende ku ka njerëz shumë, pra lëvizje të dendur të njerëzve. Neve kem pas bisedu pikërisht këtu në studio me juve dy bashkë, ku ka qenë një rast interesant i një paralajmërimi i cili flinte se një person i armatosur gjendet një vend caktuar ku rrezikon qytetarët dhe pashtu ka qenë një vend publik. Fakti që paralajmërimet janë në vende publike, të lemë në kuptu që janë nga struktura caktume mirë të organizume, apo persona. Nuk mendoj që është person, për mund të jenë persona, apo strukturët caktume dhe potencialisht mund të lidhen me shërbimit caktume inteligente të cilat veprojnë në vazhdimësi për cenimin e sigurisë Kosovës. Do të marrim parasysh edhe shumë faktet të tjera. Neve dimi statën që kemi në verinë në Kosovës dhe
këto paralajmërime mund të ndërlidhen absolutisht, siç thash edhe më herët, për të magnetuar institucionet e sigurisë, se neve e shohim tani këto ditë edhe në media, është bo interesante kjo punë, sepse nëse i vlerësojmë drejt këto, paralajmërime vërtet janë shqetësuese dhe vërtet duhet trajtuar me kujdesin më të madh. Sepse nëse do të ishin njerëz jo mirë të organizuar, njerëz me njohuri me kapacitete të limituara, mund të themi se deri më tani do të kishin rënë dorën në institucionet e sigurisë. Në momentin kur personat, grupët, arrin të shmongën holumtimeve të institucioneve të sigurisë, ka shik krejt kësoj teknologjie të madhe që është, sidomos në këtë fush, atëherë duhet merren seriozisht, sepse unë besoj fuqishëm që këto janë paralajmërime serioze dhe po ashtu ata të cilët i organizojnë këta janë serioze. Si duhet të reagojmë në këtë rast si shtet dhe institucionet tona? Neve... Spaku për t'i parandaluar. Neve kemi, më thash edhe më herët, kemi, dhe më thonë, policinë në Kosovës, e cila ka njësitë e saja, e ka fillimisht Departamentin e Inteligjencës, e cila mjerët me grumbullim të informacioneve, pas të e kemi Agjencinë në Kosovës për Inteligjencë, e cila primore, ka, do më thonë, identifikimin e hershëm, holim të krimin e burimeve të mirë fillta, identifikimin e hershëm dhe gjetën e burimeve eventuale të këtyre lloj paralajmërimeve që dodhin. Pa ashtu kemi edhe në forcën e sigurisë Kosovës, është G2-shi, S2-shi, janë dy institucione tjera të cilët merren me inteligjencë, përkatësisht me grumbullim, analizim të produkteve informative, përkatësisht informacioneve. Atëherë, neve duhet të reagojme fillimisht në bashkëpunim të institucioneve mbrana Kosovës. Do të thotë kemi një bashkëpunim mes policisë, AKI-së, FSK-s, pse jo edhe të KFOR-it, sepse edhe KFOR-i është institucion i cili merret në mënyrë drejt për drejt me sigurinë. Pastaj, nëse është nevoja, të bashkëpunojmë edhe me shtetet partnere, me institucionet partnere të sigurisë, sidomos në Shqipëri, për faktin se ka pas paralajmërime të tilla dhe potencialisht bashkëpunimi mund të jetë më i lehtë me Shqipërinë, po pse jo edhe me Maqedoninë dhe Malin e Zi dhe besoj që mund të gjendet ndonjë eventualisht ndonjë çësje e re apo ndonjë viku nga ku do të mund të aranzhojmë hulumtimin. Ajo që është realisht për më shqetësu, janë bërë disa hulumtime dhe për momentin në opinion, minimumi për juve mediat, nuk ka disa sinjale që institucionet tona të sigurisë kanë një qasje apo kanë kriju një momentum nga ku do të nisen edhe do të sigurojnë informacionet e nevojshme. Për të larguar sa do pak panikën që është krijuar të qytetarët që mund të jetë krijuar gjatë tyre ditëve, a duhet ndihemi të sigurt? Mund ndihemi të sigurt? Unë besoj se Kosova ka shë vendeve të rajon të është vendin më i sigurt, për arsye sepse për pas institucionet tona të sigurisë, si thash policinë në Kosovës, agjensinë në Kosovës për inteligencë, FSK-n, kemi KFOR-in. Pa ashtu ka dhe shumë shërbime inteligjente shteteve partnere të cilat veprojnë Kosovë dhe nëse i morën parasysh gjithë këto strukturë dhe nëse i morën parasysh kosten financiare që bëhet për të ruajtur sigurinë në Kosovës, unë mendoj se ne duhet të ndihemi të sigurt. Unë nëse bazohemi në çdo investim që bëjmë dhe rezultati është në bazë të vlerës investive, atëherë unë mendoj që në sigurinë e Kosovës investohet mjaft shumë dhe bazuar në këtë fakt atëherë unë besoj që neve nuk duhet të ndihemi të sigurt dhe më marr mendja që institucionet relevante janë duke bërë punën e vetë dhe duhet besoj dhe duhet shpresoj që shpejt do të kemi para drejtësis personat apo grupet të cilet kanë organizu këto paralajmërime dhe nikosisht mendoj që institucionet tonë e siguris duhet të kënë vendosur punkte inteligjente të cilat një ndryshe si antimagnetim, nëse potencialisht ata kanë tetu me magnetu institucionet të sigurisë, përka si sidomës AKI-a, Direktoria Sajë për Kondër Zbulim, ka mundësi të vendos disa punkte të kondër magnetimit, që janë punkte të njora që ka përdorë shërbimet inteligjente të sidomës ato Amerikane, ku në vend se të magnetojnë ata mund të magnetojnë institucionet Kosovës, ma mirë në të kaluarën populli ka njofë si kurthe, do të bëjnë kurthe për këta persona dhe potencialisht kemi eventualisht edhe profilit e tyre në mënyrë që t'i njohemi eventualisht si grup apo si persona dhe nga kjo edhe të përgatiten këto punkte apo këto kurthe siç një në opinion. E kuptoj, mirë, të paktën për një periudhë ose për një periudhë shumë më gjatë jemi të sigurt, kjo ka rëndësi, shpresoj mos ketë të tilla paralajmërime më dhe shpresoj që të mos ndodh asgjë serioze dhe ndoshta ky paralajmërim të shndërrohet i vërtet. Falenderojmë shumë që ishit këtu dhe që na sqaruat gjithë këtë pjesën e sigurisë dhe se si po shkon edhe kjo mbrojtja nga të tilla lajme. Edhe njëherë shumë faleminderit kënaqësi që kishim. Gjithashtu faleminderit, uroj që të jetë ky paralajmërim i fundit. Gjithashtu faleminderit shumë. Mirë, pastaj